Dhe ju paralajmërova, kam kënaqësinë që tani në studio ta kem një artist me plot kuptimin e fjalës, pasi që ai përveç se këndon dhe na sjell projekte shumë të bukura, në të njëjtën kohë është edhe aktor. Shqipri Kelmendi sot bashkë me neve në studion e fundjavës. Mirëserdhët. Mirë që gjeta juve dhe krejt Dukagjinin, po mendoj televizionin Dukagjinit. Si jeni me disponim sot fundjavë, zakonisht si zgjedhni me i kalu fundjavat? Pasha zotë, se du me full kështu pak ma popullora, po. Qysh në nëzajmë puna, dhe me pas në i kohët lirë, normal që i bojmë në televizje, mës me pas, duhet me morë me punë, se po ka nga rkesa, po nga angazhime, se merët goja më falin se para kamerave, hera porsët, hera porsët. Sinqerisht po. Po ndihesh kështu rahat në studion e fundjavës? Gjithmonë në një rahat. Po prej ditëve të vikendit, cilën e ke më të preferuar? Pasi tonen. Që zakonisht tonën. Pasi që zakonisht e diela është me u bogati për javë. Normal të dyja të brellë është unë edhe dia, mbaret ku je, vetëm. Se kanë herë kanë vikend edhe gjatë javës, për shembull, mund të më ndodhë se s'ka në punë pe llogaris vikend. Po, a dalojnë shumë vikendet e juaja sot me të kaluarën, duke marrë parasysh që kemë shumë obligime, jemi i ngarkuar ndonjëherë? Po normal që dalojnë, po më ne kërim koni vogël, asysh. Kur do këtë qovën, të pak më në të kaluarën në fillim të karierës, në fillim... Po e normal që dalojnë se gjithmonë obligimet vinë të urritë dhe po duhet më konë me angazhohëm. Ta shëtë puna emisionin e maja, kam një emision javore dhe ona që shtu qështë e kene jo. Unë e kom ma shohë, kom ma aktor me, është edhe po lujë punë ma shumë, po lujë prova, po duhet angazhem. Jo, vashkon shpetje, dhe në dhe vetë, si të kalen e me një emision duhet me njerë me këshirë për tjetërin. E përmenda edhe në fillim që përveç muzikës jeni edhe aktor, po këthe jemi pak në fillim të karierës suaj artistike, në përgjithësi si aktor fillimisht. Unë, normal e kom arru Akademinë e Artëve dhe në aktrimit, një kotë, një periudhë nuk jam marrë me aktre, mas të jem këtu e këm kry shfaqen e diplomës, se për cekit se sajrë, mas i veçën veta. Kom fillu më morë qështu me shfaqe me teatr, filma shkort, ma shumë, me trajit shkort, ka dhe filma të gjatë, të na rasisht me një shfaqe në festivalin Skin Up, Kastret Sashi për regjisorin me pat propozu për me lujt në atë ko në pravë me të panë si aktor, gjo që nasë si komunitet artistik atëherë mojshim vlera, bëden edhe nuk dajshim e bohë marë, po realisht, a i më tha 2-3 herë, tha se media normal ka fuqi tjetër prej teatrit. Edhe shkova në atë kunë pravë me të panë, gjo që një personaj që sa dhala, sa i dite, e din, dhe me thonë si dhe mos generatat, e reja, të vjetrat e krejt, se e kam për cilë. E kom pas ndërtu atë personaj vetë, është pas pritë shumë mirë në atë ku, me thonë folë kaqës, që përshëndes, edhe normal që, normal të na, media është fuqi edhe tjep, mundësi edhe tjep, vështë si duhet me punu, sigurisht. Përmendit që në atë ku, humori, komedia në përgjithësi, nuk ka qenë edhe shumë e dashur si dhe mos prej juve aktorve të teatrit, e keni pritë që arrinë dërinë këtë pikë? Mësusat në kanë mësu kesë në atë ku, që në kanë thonë që nuk banë me shku me bo humar, se një aktor. Humar, po thamë kushtimesht, humar, se mund është me konë aktori komedis, se kom qef me i dalu njerëzit humorisin prej aktorit komedis. Unë shumë qef kisha pas me konë humores, se humori është shumë spontan, unë një mësu ma shumë me punu me skenare dhe normal në mënyrë profesionale, se cili me kry detyrën e vetë. Mund të themi që është më e vështirë pjesa e humorit, pasi që duhet edhe spontanitet? Pjesa e humorit është më e vështirë, sidomos me shkru vetë, me konë spontan, në gjithdo ku është ma problem, ajo është dhënë tipa dhe kje pjesë është dhënë tipa, dalojnë. Artë janë të dyjat. Nuk mundemi pa e përmendë edhe një rolin e Lazgushit, përsa vite gjatë gjithë kohës të thotë vetë se ke qenë në qendrë të vëmendjes temi edhe prej publikut, ke pas rase kur edhe në qytetë të kanë drejtu me atë emër? Po sigurisht, po dhe sa të vazhdojnë. Edhe sa të vazhdojnë, bilësi dhe mas të generatat e reja ose thënë të ka desh nona shumë ose gjyshja shumë. Së krejtë. Pak me omarë dhe këto. A është më sfiduese të qenë... A, por rishëm serios në falë? Jo, unë e pak ma seriose, për në rekullimi. Që rishëm serios në... Sa ma relax është vikend, kështë që sa ma...
Po, po, si a mos se didi që është motër një farë treme, kam të ipse. A më sfidue se të qenurit këngëtar apo aktor? Edhe njerë se s'ni mirë. A është më sfidue se të qenurit këngëtar apo aktor? Po, si tarë, se cila punë është sfid, aktor, edhe aktor ka sa dushë dhe të talentu, ta shmëbarët që ka përcaktosh me bo, a përcaktosh me majt pak vlerën, a dënë mu komercializu ka pak, me majt vlera dhe mjetu prej aktrimit ose prej kongës me vlera, së dhe shumë problem. Adi ato gjo që e dim krejt, në dim së komuniteti unë i dashtun shqiptar ka bo shumë këngëtar edhe shumë artista, në më thonë se cilje ka punën e vetë dhe përvojën e vetë dhe zhonrin e vetë dhe qasjen e vetë. Po, muzika është ma sfidë, aktrimi normal, që është ma i vështirë, edhe me lujtë, se për një rallë, për shumëllë, nëse pregatitë, se banë, duhet shumë ko, po edhe një kongë të mirë me bu, duhet shumë ko. Në me thonë, për mu, vlera kanë edhe jonë ato se në qjetojnë. Në asë da sa e dite, unë edhe si kongëtar, vazhdojmë i knu ma shumë kongë të vjetra, kongë të matë vjetra, kongë që kanë jetu, se kongë të reja si pime rera, po buonë si shpejt hetë edhe po shkojnë dhe garë. Po si moderator, përmendi që je gjatë gjithkohës me komunitetin artistik, është vështirë? A petë thashtë dhe nuk është e leta zë punë, edhe si moderator, normal, du të me posë gjithmonë kujdes edhe me njerëzit edhe me ata që i thretë, se gjithmonë njerëzit që i thretë në emision ata e në mësafirë tu dhe nuk du të mi qitë para oktit kërymë, se me i sfidu për mës me lonë për shtypje për me tartë prapë, se me kom qef me unirat edhe mësme qitë njerës në siklet, me pytje tronda për shemëll. Se na mujmë, kur dojmë minzon njerës në gështë kamerat janë, të ski që kam përna, bëtë në qyrë. Së të mos kurimi live. Ama është edhe moderimi e ka normal që nuk është të letë. Kurimi tek muzika, kësil zhanët të ndryshme, qoftë ritmike, apo baljada. Po, krejtë të motër i këna bo. Ku e gjenë vetë më shumë? Pësa si jesë gjenu shumë? Na, qërësta ishe na e farë fjallit, gjithë shka e kur gjë. Jo, onë, nështë ta shumica e këngëtarëve normale dhe në kom fillu, si shumë i ri me folklor, dhe ma ka dhonë zotë i atë farë dhëmëtije që i kënoj zhonëre, dhe më thonë si folklorin, si zbavitën, si rukën e letë, si kongët e vjetra, si kongët jugut, si Shqipnis mesme, si shkodronë, si, dhe me thonë, krejt i kënaj poster, ndryshe, dhe me thonë, nuk i nga traj zhonërët, nuk kënaj popullore me mdoll zbavitëse, për shamullë, se e kondërta, ose nuk kënaj popullore me adhonë gjyrën e folklorit, ose, adhe një doj, i doj zhondrët. Për që ta është problem njeri me i kënu shumë zhondrë për punë të kanalizimit. Se kër e kënë një zhondrë, i gra qatë i zhondrët është pak ma leta. Kër dënë me bo, qësh me thonë me provu që shka është pak ma problem. A jenë disponemi nga këndu sot pak di shka për shamull prej Shqipërisë mesme? Të një pjesë të shkurër, veç nëse jenë disponemi. Në jo, më qështë jo nga për që të punë jem. Rëtë më rëtë kalas, këndon ku më ria, Elbasan i bukur, Elbasan, për tejna mazjazin me talurgia, Elbasan i bukur, Elbasan. Shonet dhe i këto bashkë me shikues të atje në shëpe. Ditëve të këto ditë e ke lansu dhe projektin e fundit që është baljad. I vojshë më të rëshëmë. Ta mamë për këtë ko. Shumë i vojshëmë. Fati em. Pa. Si projekt, tekstin. Tekstin e ka po një kolegë jemi një Ismet Balaj, që është një këngëtar i mirë, edhe tekst shkruz, edhe aja dhënë ti edhe me shkruz dhënë ti e njerët, që nëse këm pravu në herë nuk e këm marë godzimin për me shkru. Se të në më njerë hi luga, i komplikaj zanët. E sa ma thjesht gjithë mund me shku është ma mirë, sa ma kapshme, me konë është taq ma mirë. Tekstin edhe vijin e muzikës e ka boj, edhe orkestrimin edhe miksimin edhe pas produksion e ka bo Ardian Kastrati. Po e dëgjojmë pak? On Media e ka realizu klipin, edhe on e kom performu arë.
Dhe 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 muzika, zakonisht këngë të vuajshme. Neve na shkon me gjenerata kemi vujt. Dikush për atë, dikush për atë. Sa shkë jetë atu vujta? Nega, tash, nëse për shemëll, konga është projekt komplet jemi, që unë jam autori i tekstit ose i viz, po konga është i smetit, dhe më thonë është ideja ti që e ka shkru, unë jam veç këngëtarin në këtë rast. Po bashkëpunimet me artistët tjerë, ndër vite ke pas bashkëpunime të shumëta, do viti qka? Kemi pas shumë, nga, mës me rajt, njerës kemi plan të iska, për nuk i djet, në varët, me gjithse, unë gjithë mund thëmë, dhe vazhdoj me thonë, treku muzikur, ka eskalu këtë gjashëm. Gjeneratat jënë dru, reperat i kemi matë mirë në rajan, në shtadë në Balkan edhe ma gjonë, gjithë që ka përfshi shumë, kjo rrimë e repit edhe R&B-së, në Dion për zdo lavdat për punën që e bojnë, po jo për porosit që e ulojnë rinis. A vëtën se ka tekste, dëndshme ka tekste banale, që fëmit e mirë se gjeneratat e reja rriten me ato dhe mendojnë që ata kanë mirë. Pra po thëmë për zdo lavdat për punën që e bojnë edhe për të arritur atë që i kanë bo. Po jo në këtë formë. A vëtën duhet ka pak me zbutë se jemi shqiptarë dhe një kongë gjithmonë kur e lansan ose jep dhëtë me pas një porosi, ose një mesaj, avdhen e jo me lonë mesajet këqia, mesajet të dhunës, mesajet të banale gjona, mesajet drogës, mesajet këta dhjona. Mendojnë që duhet gjithëse me pas një filtrim të këtyre këngëve? Duhet me pas një kriter, edhe duhet me pas një kriter që thash, edhe jo me u shfaq në gjithë kohë dhe gjithmon, si kur në rjetë, si kur në media. Po me nej, është personale kja, se tash tregu është i lirë dhe njerëzit bojnë qka të dojnë. Mos më shoni, është mendimi jam, ju livdova, thash për zde livdat që për të arritur atë që i kam bo. Po me zbut ka pak se për ka shambujt këqi në tekst edhe për ka përësit këqia. Mëri një adoleshentat nuk e menojnë ku me ditë sa, vëdhen menojnë që mire kanë këta. Kjo muzika popullore ma pak për kultivohet edhe kjo ma shumë u këthy ka folko. Më thonë, për imitojmë dhe shqiptarë tonë të dashtën Shqipnis ma shumë, edhe dhe bugare, dhe romane, dhe për i përzim që shto. Ata përthojmë për na imitojnë i neve, na se di që bojmë në i sanë ma tepër për pas që e morim një kopi pas janë rojmë tekstin edhe dalim e knojmë. Muzikë balkanike kërësisht për më nej folku silët që nej ata morin kënej, na, nej, dikon ata, dikon atë, do me thonë që ne i pështjelen, nuk ndodhë diçka modhe. E përmendëm që, thamë që për baljata, kështu si shëqëri, jemi kogja e vuajshme, po të njëtën ku jemi edhe kogja sevdali, kemi qef a hengjet dosmat? Pasha zote, nëne, qërët asha petë, s'ma i pafujnë rrafë me tërën. Une për shemë ndarë, s'ma jem prezent që një 15 vjetë ose ma shumë, si këngëtarë. E ju kam normal grupin e krejtë që e punoj. Edhe këm pas raste, jenë erë për disa armë ka thonë Shqipre, vlerësojmë si artest, për shambull të kemi thirë, Talava nuk dojmë, për shambull Talava. Edhe Talava e kanë keq kuptu njerëzit Talavan. Se për shambull të ki, konga që i shkruet teksti nuk është Talava e konga. Në me thonë, një kongës që i shkruet një tekst, atë saj kongës mund është mi thonë Talava. Talava e është freestyle që i thonë këta reba, që aty për aty që ka bën, aja është Talava. Mundet me ka në ritmi Talava, po jo tekstit Talava. Talava është aja që të vjen aty për aty që une nuk e kom komedit sa dhënë ti, ka pak e kom e rase, po së për qelëna. E kom pas rase për shumë ka thonë nuk du kësi ritmi. Po kur në dzejen ka pak, edhe e lipin ma shumë, thët, je thëmë qka, thët, graj që shdu shumë. Shta shpoha. E për këtë vetë për vitin 2024, vetë se kam fillu me përfundu datat, apo ka hengje këtë vetë? Po, se sigurisht rezervojnë ma jërët shumë. Ne vetë për para, ne vetë të gjysë, dhe dy vjetë. Ke qenë në vendet të ndryshme, mundesh me bo në dënje dalim? Në vendet ndryshme, më konë prej manastirit, të Macedonis Veriori, pithojnë tash, apo? Po. Prej atje dhe dejnë në Shqipnije, dejnë në Shkodrë, dejnë në Shkodrë, dejnë poshtë atje në
sa ronda t'i posht, në më thumë ka ra, gjithë ka ku ka treva shqiptare me kënu. A dalojnë shumë kërkesat prej vendin, vend prej te trevave të ndryshme? Dalojnë, edhe mrena të na dalojnë kërkesat, adetet, o vëdhen, se ti qka mund është me kënu, në Prishtin nuk mund është me kënu në shtenë në Gjilan, a bëdhen, sa ofër jemi, se Gjilani kanë ma tjera adete, ma sevdalejën pak, janë ma ka gajdja, më thona e pjesa Karadoku që e përfshin komplet, të përfshin për shumë me pjesë të Macedonisë që janë. Qka kënën pej, së më nëshme kënu në lap. Të dalojnë prej treva e në treva. Dalojnë adetet, dalojnë zhonërët, po të na për Shqipni më s'flasin, për shumë të anej më shku në Shqipni të mesme, se më shku me kënu ka jugu të me gjësa ata njerëzit kërë thrasin, ty thrasin për zhonërin që tjeknan, sa ata për që ata të kanë thirë. Po, një kongëtarit i ta kanë, kërë shkanë me një vembre, bile një gjysora, një orë, kongë ty në me iknu. Po kalojmë që prej tek disa pytje pak më spajsi. Po kalojmë. Aha, thashtë. A, te pytjet, thashtë. Te pytjet. Cili është skandali më i madhi juaj? Për krejt këto vite karierë të shumët? Jo, nuk nina si njeri skandaleve, ju kom ruj skandale, nuk kom bo skandale, edhe pse na, dhe me thonë gjithë shka është në skene, koni pra pa skene, po nuk kom dashë më kom pjesë të ty në asë njerë. Asë njerë, edhe pse ka posë, edhe pse kërëm konë në vip shpia në 2010, ka posë në atë ku oferta të ndryshme edhe pagashe tjera veç me bo, po jo, sepse unë i kisha nusën edhe 2000 në shpe, edhe dhe isha kur të këthena në shpe me maqel nusja dherë, në vëdhe qysh, mësme me tjartë. Pas e përmend edhe pashortën, sa herë e keni gënyu dhe pse? Zakonisht nuk e kam, është sani mas shumë ti që urej, të unë është rana. Unë e dëbardhen edhe dëzezen, gjithmon e dalaj, edhe gjithmon thëmë, kur një njeri edhe në start që është ju pëse dush me i thonë njeri të po. Që të ju në fillem, asë nga rëkon vetën, asë i bën vetë i stras. Pra për thëmë, sani ma shumë të që rej është rana, sepse nuk e di pëse njeri e vun vetën si kletë më ranë. Më thonë të i përderi sa ranë, të i veqë jetu i bot të loshe vetë, se të i hop të loshe vetë, se ta na dush me arsituat ranë. Ta e mes me ditë në zonjë me jarë. Kështë Mendoj që jam i drejtë. A jenë tjenë të njeri të rathuar? Tash më varët në qëfar aspekti. Në përgjësi, qofë prej shëqërisë, qofë prej kolegëve? Ishtë gënyëm i të rathuam se të rathi është shumë ranë. Ishtë gënyëm shnetë, birja duj. Birja duj, më se pjallë se qika. Ishtë gënyëm po... Me tradhëtu të kombi, për shemë, që ajo është tradhëti me tradhëtu venin, se shoku, ajo është zhgënjim, më thonë, jëm një tip që njerëzit që më zhgënjim, nuk jëm hakmars, adhen veç distancona, më thonë, veç nuk merëna me ta. Nështëta i kom besu njerët me vjetë tona, kom logarin të, edhe bjen një sani vogël, edhe ti i qetë sani në vogël, shesi nuk u konë që shtike me nu. Edhe dhe më thonë, nuk jam hakmars, kur njët nuk jam e nëjë të keqen, veç e elshaje. Dhe më thonë, nuk logares më në të, asë nuk prishna me ta. Dhe më thonë, ja, asë. Kam fillu... Dhe të me kuptu njerëzit vetë. E dim që diaspora është gjithmonë shumë afërnesh, si do mos artistat i vlerësojnë dhe i shmojnë shumë njëtë. Edhe ne ata i nëritë kërkesat për këtë vetë për të performuar... Në ndonjë vend atje qofë në Zvicër, Gjermania... Në diaspor, unë jëmë aktiv që sa vjetë. Në me thonë, është prej viti 2007, 2007, normal ka dalim, për të thëmë, ka dalim se kanë ndru gjeneratat, kanë ndru rrymat e muzikës, o konë koha pandemis që ka bonin një këthes shumë të mohë dhe komplet, kërkesa ka, normal, ma shumë për shemull për festa, për... Po në jërë edhe kështu, po të rrasin njërës edhe për ajen gjë familjare, dhe me thonë edhe atje ta shpëmojnë darsma, pëmojnë fejesa, pëmojnë aja, i kanë darë ka të firma që i mojnë fund vetë, mojnë edhe ditë lindje, shështë një përse e fëthrasin, ta në tash që i kanë e gvizat, e ujë. Tash, ma shpesha, po uthimet përgjësia i pëlqen? I pëlqen uthimet në përgjësi? Uthimet i kom pëlqyn fillem, një Bila një dojë qikët. Kë gripi sezonali famshëm. Kom pas problem me fluturim një kod gjatë, gjatë që tash kom fillu me u rehabilitu dhe me morë vetën,
Më thonë, nështë ta prej viti 2008 tonë, këm pas ftesa më shku në Amerikë, më shku në Australi, më shku në Kanadë, më arsye vetëm kom fluturimi që nësë këm shku. Të të ke humë shumë, vende? I këm po veti shumë damë në karrierë, po kur të kthesh, shnetë, se ma gjitë. Qapisht. Po kur të kthesh njëri në onën tjetër, ka njerë, thojnë, ma jam me lëshpirë të vlogë, se gjithë shka. E kom pas shumë problem, se kom pas shumë fobi. Unë deri qëtu në Zvicër, në Gjermani, për shumë, kom të me qëtsus. Deri këtu me shku, më ka dosh milo sytë ka 4-5 herë. Se unë gullëfat, shumë zike fryma, së më isha mund kërë fytë. Se isha me shku në Amerikë, në desë, në në shpirë, dhe mi pas sitë motës më dolim. Po tash e kom morë vetën, edhe kom bindë vetën që sërgjë e punë. Kërë njësë shë pishpis me shku në aeroport, janë njësë që më djërësi durët. Direkt. Pishpis. Alo, pa shku atje. Po tash jo, tash e kom ujtë atë farë, po më ka për cilë, kur gjë 20 vjetë më ka për cilë, ose më ka për cilë shumë. Ja kom po prapo, thamë, më ka bo damë në karrierë dhe, ose po, që ati bëshë? Kjo është e jetë. Tash po e shion projekt në fundit, fati im, ka plane tjera projektet radhës për... E kom përpunu një kong që kom dalë në skemë për herë të partë, i kom në klasën e 8, në shtanë shkollën filore, është kon atër konga Oj Serbi, Oj Shtrig e Vjetër, edhe duhet që tash për festën e pavarësisë tonë të dashër, me lëshu dhe ato, të na ka dalë për me këshyrë, që ka të bëhet. Nuk jam shumë premtus, me rajta na. Përfajnderoj shumë që gjithë e kome që jemë pjesë e fundjavës, ishte shumë knajsimet pas në studio, e di që kemi edhe shumë gjera për me diskutu, po do të presim prapë edhe me projekte tjera. Përfajnderoj shumë juve, shnetën, ishala ju e të marë, juve dhe gjithë ata që përnashojnë, dhe gjithë familjë shqiptare ku dhe që janë, ju uroj gjithë atë mirat, edhe me porosi dashni sa ma shumë në mëzveti. Sa ma shumë dashni. Sa ma shumë dashni.